Jakobi qëndroi në stacionin e autobusit me durim duke pritur klientët. Ai mbante një kuti të veçantë me pajisjet e tij të thjeshta, të përbërë nga disa lopata të llojeve të ndryshme. Duke ndjekur me sy çdo makinë që kalonte, Jakobi lëvizte me padurim këmbën. Ai donte të përfundonte këtë punë sa më shpejt që të ishte e mundur, të paguajë dhe të kthehej në shtëpi. Gruaja e tij Amanda kishte ndërruar prej kohësh një udhëtim në Miami, por diçka gjithmonë e pengonte Jakobin. Donjëherë ishte mungesa e parave, herë të tjera ai kishte shumë punë. "Është në rregull, thjesht do të kursej pak, atëherë patjetër do të bëjmë atë udhëtim," siguroi veten Jakobi. Ende nuk kishte asnjë shenjë të klientit dhe burri ishte në ankth. Më në fund një makinë u tërhoq disa metra larg Jakobit. Pronari doli dhe hapi bagazhin. Jakobi vendosi me shpejtësi mjetet e tij brenda bagazhit dhe zuri vendin e pasagjerit. Jakob Edmond kishte disa vite që punonte si varmihës dhe nuk u ankua kurrë për mungesën e punës. Profesioni i tij nuk u ndikua nga tregjet financiare apo ndryshimet në qeveri. Detyra e tij ishte thjesht të përgatiste gjithçka në mënyrë që të larguarit të mund të prehen me të gjitha procedurat dhe nderimet e duhura. Gërmimi i vareve nuk ishte i lehtë, por ai ishte mësuar me të dhe konsideronte veten profesionist në këtë drejtim. Shoferi nuk shqiptoi asnjë fjalë gjatë udhëtimit të tyre. Jakobi shikoi nga dritarja duke parë njerëzit që bënin punën e tyre në një ritëm monoton. Së shpejti, ata arritën në portat masive të varrezave të qytetit, një vend i njohur për Jakobin nga punët e mëparshme. Klienti e çoi Jakobin në vendin e dur dhe uroi fat, duke thënë se do të kthehej për të sapo të mbaronte. Para se të fillonte të gërmonte, Jakob hodhi një vështrim për rreth. Nuk ishte vendi më i mirë, pasi aty pranë ishte një varr tjetër. Ai duhet të ishte shumë i kujdesshëm, gjë që e bëri procesin e gërmimit më sfidues. Jakob bëri një vlerësim para prag dhe filloi punën. Në anën e kundërt ishte një varr tjetër, i cili kërkonte që Jakob të punonte me saktësi të përpikt. Toka po jepte lehtësi dhe Jakob madje kapi veten duke menduar se do të përfundonte më herët se sa kishte planifikuar. Por, kur ai nxorri rreth gjysmën e thellësisë së kërkuar, toka ndryshoi përbërjen dhe tani ishte e mbushur me thërrime të vogla shkëmbore. Ai duhet ta dinte më mirë, pasi nuk ishte hera e parë që i ndodhte diçka e tillë. Pavarësisht moshës, varmisi ishte me përvojë. Shpejt përpjekjet e Jakobit dhanë rezultat dhe toka me guri u nështrua presionit të tij. "Kjo është shumë më mirë. Un jam shumë i mirë në punën time në fund të fundit," tha Jakob me veten. Papritur ndërsa ju përposhtë thellonte pjesën e poshtme të varrit, diçka kërciti poshtë këmbës së tij. I befasuar, Jakobi u drodh ndërsa këmba e tij u zhyt deri në hyçin e këmbës në diçka të panjohur. "Një arkivol, duhet të jetë një arkivol." Një mendim erdhi në mendjen e Jakobit. Vetëm atëherë ai kuptoi se kur u vendos guri i varrit në varrin fshinj, ai ishte vendosur gabimisht disa metra në të majtë. Si rezultat, arkivoli përfundoi jashtë parcelës së varrimit, duke çuar në një pasoj kaq të pafat. Jakobi nuk ishte supersticioz, por dhe ai nuk mund ta shpërfillte atë që kishte ndodhur. "Shpresoj që këmba ime të jetë mirë. Pse më duhet të gërmoja kaq thellë?" Varrmiesi i ri qortoi veten. Duke u përpjekur të lëvizte sa më pak të ishte mundur, Jakob mori lopatën dhe u përpoq të zgjeronte vrimën në të cilën i kishte ngecur këmba. Për habin e tij, arkivoli ishte i fortë dhe i ruajtur jashtëzakonisht mirë, gjë që ishte e papritur, duke pasur parasysh moshën e tij. I mbuluar me djersë, Jakob arriti të çlirojë më në fund këmbën e tij nga arkivoli. Ai me të vërtetë nuk donte të shikonte brenda dhe të shihte se çfarë kishte në fund, por befas Jakob vuri re diçka të çuditshme në këmbët e tij. Duke i disi si një kartë bejsbolli ose një kalendar i vogël, duhet e këtë rënë nga arkivoli kur ai nxorri këmbën. Jakobi ishte i çmendur pas bejsbollit dhe kishte mbledhur letra me atlet të famshëm që në fëmijëri. Ai e trashëgoi këtë hobi nga babai i tij, i cili kishte grumbulluar një koleksion të mirë letrash me autografe nga yjet me famë botërore. Duke u përkullur mbi arkivol, Jakobi mori sendin misterioz dhe u tërhoq në befasi. Nuk ishte një kartë bejsbolli, por një fotografi. Një fotografi e vjetër e zverdhur. Fotografia tregonte një djalë të ri me pamje të këndshme, me një kostum biznesi dhe një kapel. Por ndërsa Jakobi shikoi më nga afër, ai kuptoi se burri po qëndronte pikërisht në të njëjtin vend ku ishte ai tani. Varrmiesi e njoh vendin nga guri i varrit i ruajtur mirë që datonte në fillim të shekullit të kaluar. Ai nuk kishte asnjë dyshim për moshën dhe vërtetësinë e tij, por vendodhja e sesionit fotografik ngriti disa pikë pyetje. A mund të kishte vendosur dikush të fotografojë në varrin e tij?
Gjithçka është kaq e çuditshme, edhe pse gjëra më të çuditshme kanë ndodhur. Disa njerëz duan të varrosen me bijuteri, telefona celular dhe madje edhe sende shtëpiake. Pra pse habitem më? Jakob u përpoq të qetësonte nervat e tij. Pasi doli nga varri, Jakob hoqi plurin dhe ul në stolin më të afërt. Ai vendosi të mos e telefononte ende klientin, duke menduar se duhet të ishte i zënë me organizimin e funeralit të planifikuar më vonë atë ditë. Është në rregull, mund të pres. Burri po kalon një kohë të tmerrshme, ai meriton pak mirëkuptim, mendoi Jakobi. Së shpejti familjarët e të ndjerit filluan të mblidheshin pranë vendit të varrimit. Shumica prej tyre ishin të moshuar, gjë që e bëri Jakobin të arrinte në përfundimin se po gërmonte varrin për gruan ose motrën e të ndjerit, fotografiet e cilit tani qëndronte në xhepin e xhaketës së tij të punës. Ndërkohë në vareza vinin gjithnjë më shumë njerëz. Nga pjesët e bisedës që Jacob dëgjoi, ai mësoi se ata po varrosnin Barbara Parker, e cila ishte 85 vjeç në kohën e vdekjes së saj. Jakobi shikoi gurin e varrit në varrin fshinj dhe kuptoi se Roger Parker, burri i saj, ishte varrosur atje. Duke par funeralin nga një distancë, Jakobi pa mendje ekzaminoi fytyrat e vajtuesve që kalonin. Papritur, varmisi pa diçka që e bëri të dridhej. Pranë arkivolit të zonjës Parker, qëndronte një djalë i ri dhe ai duke si kopja e saktë e burrit të paraqitur pikërisht në atë fotografi. Jo, kjo është e pamundur. Ndoshta po vuaj nga një goditje nga nxehtësia apo diçka tjetër, u përpoq të bindte te varmia si i ri. Por sado që Jakobi fërkoi syt dhe nguli syt në fytyrën e të panjohurit, asgjë nuk ndryshoi. Ai dukej tamam si ndjeri Roger Parker. I riu ka shumë të ngjarë dhe ishte nipi Barbara Parker, i cili erdhi për t'i dhënë lamtumir në fundit gjyshes së tij. Në momentin që Jakobi ishte gati të ngrihej nga stoli dhe të shkonte drejt daljes, vuri re një tjetër gjë të çuditshme. Por këtë herë nuk kishte të bënte me të riun që i ngjante atij në foto. Bëhej fjalë për një burrë që kishte depërtuar në turmën e të afërmve të pikëlluar. Ai dukej shumë shqetësues. Sytë e tij nuk tregonin as trishtim as pikëllim. Fytyrat e huaj u shtrëmbëruan në një buzëqeshje të ligë, duke treguar se atij nuk i interesonte çfarë po ndodhte në atë moment. Për më tepër, ai mbante dorën në xhep, sikur të kishte fshehur diçka. Jakob ndjeu se diçka nuk shkonte. Më pas ai pa njeriu në çuditshëm duke nxjerr nga xhepi një objekt të zgjatur me disa butona dhe një dritë të zbetë që vezullonte. Burri u tensionua dukshëm dhe filloi ngadalë të kthehej prapa, duke u distancuar sa më shumë nga funerali. Pasi e kuptoi se huaj nuk ishte i mirë, Jakob nxitoi drejt tij. Ai e shtyu vizitorin në dyshim nga pas duke rrëzuar pajisjen misterioze nga duart e tij. Pastaj Jakobi e rrëzoi burrin në tokë me trupin e tij. Turma filloi të zhurmoi dhe dikush thirri policinë. Si që doli më vonë, veprimet e Jakobit ishin plotësisht të justifikuara. Me sa duket ajo që mbante i panjohur ishte një telekomand për një mjet shpërthyes. Ai ishte vendosur në ngurin e varrit shinj dhe nëse shpërthehej, do të kishte shkaktuar vrasje masive dhe dëm të madh për shumë njerëz të pafajshëm. Përballë kamerave të lajmeve më vonë atë ditë, Jakob tregoi se si rastësisht vuri re se burri mbante një telekomand për një bombë. Ai ka zgjedhur të mos përmend fotografinë që ka gjetur në arkivol, pasi nuk ka dashur të mërzita afërmit e të ndjerit. Pas intervistës, burri që dukej tamam si personi në foto, ju afroi Jakobit dhe i dha dorën. Unë jam Michael Parker, këta janë gjyshërit e mi të ndjerë, tundja i kokën drejt varit. Jakobi tundi kokën dhe e pa me vëmendje në sytë e burrit. Ndërko Michael vazhdoj. Atentati ishte në shinjestër ndaj meje. Unë punoja për një organizatë që jep kontrata për ndërtime urbane. Një muaj më parë, i mohova lejen këtij njeriu për të ndërtuar një qendër tregtare në zonën e parkut të qytetit. Ai duhet të ketë mbajtur inat dhe vendosi të ma kthej. Faljush, tani jam në paqartësi. Jakobi buzëqeshi, nxorri fotografi nga xhepi dhe ja dha biznesmenit të ri. Tani gjithçka kishte kuptim. Michael ishte nipi të ndjerit Roger Parker. Kjo ishte arsyeja pse i ngjante ai shumë. Pas një heshtjeje të shkurtër, Jakobi ishte gati të shkonte në shtëpi, kur Michael e ndaloi dhe i dha një zarf të trash. Ky është një shpërblim për punën dhe ndihmën tuaj. Ju lutem i merreni atë. Unë i paguaj gjithmonë borxhet e mia dhe jam vërtet mirënjohës për gjithçka që keni bërë sot, shpjegoi Michael, duke përgjuar vështrimin e habitur të Jakobit. Jakobu zëqeshi dhe falenderoi burrin. Brenda zarfit kishte para të mjaftueshme që Michael të blinte dy bileta për në Miami, për të shkuar në pushimet me gruan e tij që kishin ndërruar prej kohësh. Rrugës për në shtëpi, Jakobi bleu një buqet me trëndafila për gruan e tij, duke synuar të ndaj lajmin e këndshëm me të. Ndërkohë Michael shikoi fotografinë e gjyshit të tij të ndjerë,
shiu një lotë që i rritte në fytyrë dhe hipi në makinën e tij. Kishte shumë punë për të bërë. Barbara dhe Roger Parker mund të ishin të sigurë se jeta e nipit të tyre do të ishte gjithmonë e mbushur me bollok dhe stabilitet financiar, sepse ky ka qenë gjithmonë prioriteti i tij kryesor në jetë.